lëvizjes vetëvendosje, ja kemi njohur të drejtën për të udhëhequr qeverinë dhe kuvendin, në përputhje me rezultatin zgjedhor, për rezultatin e popullit Kosovës, dhe në përputhje me rendin kushtetues. Pra, ja kemi njohur të drejtën që të kenë edhe kryeministrin, edhe kryetarin e kuvendit. Për LDK-n, kemi propozuar përgjithësinë e institucionit të presidentit së bashku me një rol në ekzekutiv. Kështu, në pikpamjen tonë, do të kishim edhe stabilitet institucional, edhe qeverisje të qëndrueshme, me shumë vota, dhe promovim të vlerave demokratike, dhe mbi të gjitha do të kishim balancë institucionale me më të mirët e partive në shërbim të Republikës. Ndarja balancuar nuk ishte për të goditur njëri tjetrin, por për ndërtuar një ekuilibër të arsyeshëm ndërmjet partnerëve dhe për të garantuar funksionimin demokratik dhe të qëndrueshëm të institucioneve. Fatkeqësisht, përgjigjja e lëvizjes vetëvendosje nuk ishte ofertë partneriteti. Ishte ofertë për pjesëmarrje pa peshë, për përgjegjësi pa ndikim dhe për prani dekorative të LDK-s në një qeverisje që do të kontrollojë tërësisht nga njëra palë. Në këtë përgjigje, LDK-s ishin ofruar vetëm 3 ministri dhe zëvendës kryeministri. Për një grup parlamentar prej 18 deputetësh, kjo përgjigje ishte disproporcionale edhe me rezultatin zgjedhor, pra me vullnetin e popullit Kosovës. Në një balancë të tillë 3 ministrore, ndërsa lëvizja vetëvendosje mbante kryeministrin, kryetarin e kuvendit dhe pothuajse gjithë ekzekutivin, LDK do të ishte një forcë marginalizuar, me nënshtruar, si dhe pa përgjegjësi që do të na mundsonte ta dërgojmë shtetin përpara. Prandaj s'mund ta pranonim një ofertë të tillë, prandaj refuzuam një propozim të tillë të 3 ministrive zëvendës kryeministrin, përderisa lëvizja vetëvendosje mbante kryeministrin, kryeparlamentarin dhe gjithë qeverinë. Refuzimi për të pranuar një nënshtrim të tillë, në fatkeqësisht nxiti edhe betejën publike të lëvizjes vetëvendosje kundër LDK-s. Ne nuk do të lejojmë që fati i Republikës lidhet me kërkesat tona për të marrë përgjegjësi institucionale. Prandaj, për të çliruar procesin nga çdo alibi dhe për t'i hapur rrugë zgjidhjes në interes shtetëror të Republikës, LDK-ja tërhiqet nga çdo kërkesë për pozita dhe merr përsipër të kontribuojë pa asnjë përfitim politik në shmangjen e krizës aktuale. LDK-ja heq dorë nga çdo kërkesë për pjesëmarrje në qeveri, nuk duam as një ministri, le t'i mbaj lëvizja vetëvendosje të gjitha. Heqim dorë nga kërkesa për kryetar të kuvendit dhe më rëndësishmja, heqim dorë edhe nga kërkesa për të udhëhequr postin e presidentit të Republikës së LDK. Me që LVV-ja po vlerëson se nuk ka nevojë për LDK-n si partnere, atëherë nuk do ta ketë LDK-n as si dekor të pushtetit saj. Në rrethana të tilla, ne do të qëndrojmë opozitë, aty ku qytetarët na kanë vendosur, dhe do të ushtrojmë këtë përgjegjësi me dinitet, vendosmëri dhe përkushtim ndaj interesit shtetëror. Pavarësisht i qëndrimi, LDK-ja nuk do ta shndrojë zhgënimin politik në blokadë. Jemi të gatshëm të bisedojmë me bindje të plota për zgjedhjen e një presidenti që mbron interesat e Republikës dhe kushtetutën e saj, që e përfaqëson unitetin e popullit dhe ushtron përgjegjësinë kushtetuese, përfshirë udhëheqjen e politikës së jashtme, duke mbrojtur interesat e shtetit dhe interesat vetëm të Republikës. Për këtë kontribut, LDK-ja nuk kërkon asnjë pozitë dhe asnjë kompromis politik, por ka kriteret të qarta për presidentin e ardhshëm. Stabiliteti i shtetit nuk do të jetë normal për shkëmbim, le ta zgjedhim gjithë bashkë, gjitha partitë politike shqiptare, ato që duhen participojnë, presidentin që e mbron Republikën dhe Kushtetutën, dhe nga ky moment, prej këtij momenti, zgjedhja tashmë është e qartë. LVV-ja mund ta zgjedhë stabilitetin institucional përmes një presidenti të cilin e zgjedhim gjithë bashkërisht, ne dhe ata, dhe të qeverisë me shumicën e vet, ose mund ta çojë vendin drejt një krize të re, për plasje shumë të rëndë, vetëm sepse nuk pranon as kufirin më të vogël të kompromisit demokratik. Mbi të gjitha, LVV nuk ka asnjë nevojë të vënoj për asnjë ditë më konstituimin e Kuvendit Kosovës dhe formimin e qeverisë. Le ta therrasin menjëherë seancën
konstituive. LDK-ja e ka bërë tashmë zgjedhjen e vet. Kemi zgjedhur Republikën para pozitave.